Irma Kastratin. Me ty dhe qef me ty, të kam ditë e natë në sy. Ke operacione plastike? Nëse një person i ka kalu 40-at edhe thot, unë jam nga gjenet, pa asnjë rrudhë ajo është e pabesueshme. Me duartrokitje vjen Burim Hoxha! Unë ta fala ty një puthje, ti më fale dashuri. Ti pate një fejesë të realizume në Turqi. Një Po. surprizë, mund të themi, nga Radio Televizioni 21 apo pikërisht nga Lapi. Na pyti, më duket Gili ishte aty, kur na pyti tha, a ka një sen t're te ju, a në fejesën e martesa, kur për na bëni? Ala, nuk kemi vendos diçka, thash po... S'kena po para, Kur kthehemi nashta, edhe kanë dëgju këta, kanë bë muhabet kështu me Lapin, edhe Lapit i ka lind ideja me njëherë që Lapi. mujna me bë diçka mirë njohje. Pishtole. Një shtore, çfarë një shtore? Bolemia. Të mia, çka të mia? Bolemia. Vetëm për ju special Elizabeta Krasniqi. Dridhe hu dhe shame moj meleze, si një zënë e bukur. Po më thuni, si jeni njoftu? E kum pas një mishtore, A ta ka shtat jam. A është e vërtetë, Elizabeta? Ka ardhë, ka lyp mishviqi. Jo, të bërë se se ham mish. Një ditë e ndroj, tha, kështu radhë du me provu mish lope, thash atëherë në sot takomi.